Për shëndetje, emisionin e radhës së ciklit kushtuar edukimit të fëmijëve doja kushtojmë moralit, moralit dhe virtyteve. Janë vetë njeriu në vlerën që ka. Nuk janë pjesës atë të njeriut o xhideruar, po besoj që janë vetë njeriu në kuptimin më të bukur të kësaj fjale. Njeriu nuk vlerësohet për peshën as për gjatësinë, sepse fund e fundit janë dhurat për dikujt tjetër. Njeriu vlerësohet në sajt asaj që ai paraqet, mënyrën se si ai sillet, mënyrën se si ai komunikon, në vlerat që ai Sa bukur e that, o xhinderuar, pra nuk matet, megjithëse ne kemi pririn gjithmonë edhe atë shqetësimin se sa i gjatë ose çfarë peshe trupore ka, megjithatë përballë njerëzve të tjerë, përballë shoqërisë, askush nuk interesohet për peshën dhe për gjatësinë. Por interesohen dhe janë të interesuar dhe të ndishim dhe vlerave dhe moralit tënë. A mund themi që burimi një morali dhe një vërtetshmërie fillimisht është devotshmëria. Dhe me devotshmëri kuptojmë raportet që krijon njeriu, pra, po marrim ndjesit, po ndjesit, me fjalë që në moshën e vogël, raportet që krijon me krijuesin e tij. Absolutisht. Pra, raportet e besimit. Raportet e besimit, domethën, si më thon më mirë, domethën ndjesia për Zotin dhe për prezencën e tij, domethën. Domethën kjo është mirë të ushqehet tek fëmia dhe nuk është kusht që t'i flitet fëmis për devotshmërinë me terminin e devotshmërisë, po prindi ta ketë të qartë që dëshiron të mbjell tek fëmia devotshmërinë në mënyrë që të kemi në të ardhme një fëmijë i cili din se si ta ndjej Zotin e tij. Në çdo moment të jetës, në çdo raport të jetës, domethënë të kemi një fëmijë të mbar, të kemi një fëmijë të mirë, të kemi një njerëz i cili nesër pas nesër kur të rritet, domethënë do të jetë i ndershëm, do të jetë i sjellshëm, sepse devotshmëria nuk nënkupton vetëm atë që fëmia jon të falet, fëmia jon të fali namaznate. Jo, devotshmëria nënkupton këtë, por nënkupton dha atë që fëmia jon nuk i hyn hakun kujt, fëmia jon nuk i bën padrejtësi kujt. Ky është koncepti i devotshmërisë, pa nuk është devotshmëria një koncept shumë i ngushtë, domethënë, si e ushqim tek fëmia, mund ta ushqim nëpërmjet historive, nëpërmjet ngjarjeve, nëpërmjet tregimeve ku domethënë i delën pa, domethënë vlera që ka njëri i cili tregon si më thon devotshmëri, i cili tregon përkushtim, i cili tregon domethënë si më thon ndjesi. Për atë që era. Po, dhe të dalim për shembull në detaje më të veçuara, mund të marrim për shembull mëshirën që tregon, ëh? Mëshira është një fjalë shumë e bukur, nganjëherë njerëzit e marrin për një fjalë që ka një kuptim si paksa të dyshimt, ëh? Nuk kam nevojë për mëshirë, po mëshira faktikisht ne gjithë kemi nevojë për mëshirën, për të mëshiruar dhe për të mëshiruar të tjerët. Është pjesë e marrëdhënieve njerëzore. Absolutisht, do të thonë një njerëz i cili nesër pas nesër do të ketë një pozicion, do të ketë një post në shoqëri, do të jetë dikush i njëjtë, do të thonë, në momentin që i mungon mëshira, do të thonë çfarë pritet prej këtij njeriu, do të thonë. Mëshirimi, dhimbshuria, do të thonë, të edukojmë tek fëmijët tan, atë ndjesin se si kjo fe e orienton njeriun për të qenë i mëshirshëm. Kjo fe nuk ka qenë gjë tjetër vetëm se një objekt mëshire për mbar njerëzimin. Vetë profeti ynë e ka thënë për veten e tij që un jam një mëshirë që më ka dhuruar Zoti për mbar njerëzimin. Edhe koncepti i mëshirës, domethënë, duhet të jetë gjithëpërfshirës për njerëzit, për kafshën, për mjedisin, për gjithçka. Zakonisht mëshira e fëmijëve në ca produkte artistike vizatohet si përkujdesja ndaj një zogu të plagosur ose shqetësimi i faktit që një zog është i plagosur edhe nuk mund të fluturoj ose nuk mund të ha. Por në jetën e fëmijëve ndodh që ai të jetë mes bashkëmoshatarëve të tij që nuk kanë një status social si ai, për shembull, mund të jetë i varfër, i etim. Pra, edhe ky aspekt duhet të kap. Absolutisht, domethënë ne duhet të edukojmë tek fëmin se sa më i mëshirshëm të jemi ose sa më të mëshirshëm të jemi në jetë, aq edhe më të mirë do të jemi në jetë. Për shembull, raste të tilla, për shembull, nëse fëmia konstaton se në klasën e tij, domethënë ka një fëmijë tim, shumë mirë do të ishte që për të edukuar mëshirën tek fëmia jon, gjithmonë në mënyrë periodike i dhurohet nga familja këtij fëmije ose një fëmijë të varfër i dhurohet diçka në mënyrë periodike. Pra ta edukojmë mëshirën tek fëmia me vepra se sa ta edukojmë fëmijën atë mëshirën tek fëmia që gjithë duhet të jemi të mëshirshëm se fëmia feja na mëson me qenë të mëshirshëm. Pra një mëshirë e cila do të thonë bëhet pjesë
pjesë e karakterit të fëmijës, domethënë duke jetuar atë, duke vizituar një cmur, duke shkuar tek një familje e cila ka nevojë, domethënë kështu ne edukojmë tek fëmia dhimbshurinë, ëh, sepse mshira është ose për shembull kemi ndjenjën e altruizmit që është e kundërta e egoizmit. Ne nuk e dëshirojmë një fëmijë egoist, po si mund ta kuptojmë për shembull një fëmijë egoist? Ka nga ato fëmijë që lodrat nuk i lëshojnë fare, i duan vetëm për vete. Ne po e marrim gjithmonë sepse kemi në qendër fëmijën dhe po marrim atë aspektin në thonjza më të rëndom të sillës së një fëmije. Ne si prindër, domethënë duhet të, domethënë ose do ta haj vetëm për vete diçka. Ne domethënë duhet të t'u plotësojmë dëshirat të fëmijëve dhe t'i stimulojmë situata të tilla. Për shembull, në një rast të tillë që fëmia ja dha lodrën, ne ja kompensojmë me një lodër tjetër. Pra fëmia nuk mbetet bosh, ëh? Në momentin që fëmia ja dha atë që kishte, ne ja marrim dy fish, ëh, që ai të kuptojë se nuk humbet gjë faktikisht në momentin që tregohet altruist. Përkundrazi, ëh, punët shkojnë më mirë, sepse faktikisht edhe feja kështu na edukon. Në momentin që njeriu jep, në momentin që njeriu shpenzon, Zoti bekon, Zoti sjell mbarësi dhe këtë fëmia faktikisht duhet ta përjetojë. Gjë që e bën fëmijën që të jetë dorëshuar, që të jetë altruist, mos të jetë ajo natyra e egoiste që do të mbaj gjërat për vete. Po, edhe falja është. Kemi për shembull ndjenjën e faljes që duhet kultivuar patjetër. Të falësh edhe sepse edhe ti ke nevojë për të falur nga dikush për gabimet e tua, po njëkohësisht edhe të falësh të tjerët për gabimet dhe kjo besoj që në moshë të vogël mund të edukohet si një film oral. Ka shumë raste që fëmia për shembull vjen tek prindi i tij dhe i tregon që i ka ndodhur kjo. Dikush i ka marr lapsin ose i ka marr fletoren ose e ka ngacmuar etj. Momentin që prindi, domethënë, do të thotë, po s'ka gjë, fale, ja kemi fletore tjetër, kemi sërë laps tjetër, ose nuk ka problem, fale. Domethënë, fëmia e fiton atë instiktin e faljes dhe e përdor atë njetë. Dhe në momentin që prindi do të thotë, jo merja, mos ja lër, ju gjuj dhe ti, pse domethënë unë mendoj ndoshta dhe mund të jem gabim, pa kaluar në ekstrem, ëh, pa që fëmia të poshtrohet, po në përgjithësi unë mendoj se është një virtyt dhe një moral i lartë, i cili vetëm se e ngren faktikisht fëmin, sepse një fëmijë i cili fal edhe nga shokët do të vlerësohet, edhe shoqëria do ta dojë, dhe një i cili është mësuar me faljen, qysh në vogli ditë fali dhe kur të rritet, dhe një i cili është mësuar me mos faljen, qysh në moshë të vogël, domethënë e ka shumë vështirë të falë dhe kur të rritet. Kemi e virtyte të tjera që janë pjesë e moralit të një individi, siç është drejtësia, sot mbash drejtësi ka qenë gjithmonë është një sfidë jashtëzakonisht e personalitetit njerëzor, ti jesh i drejtë në gjykime, ti jesh i drejtë në zgjedhje, ti jesh i drejtë në mbajtjen e raporteve ndërnjerëzore. Faktikisht është mirë që fëmijët tanë të edukohen me panshmëri e para dhe e dyta të edukohen për të qenë sa më të drejtë në vendimet që marrin ose në qëndrimet që mbajnë, domethënë. Sepse edhe nëse në momente të caktuara mbajtja e një qëndrimi të drejtë do të jetë, si më thënë, në dëm të personit apo në dëm të interesave personale, faktikisht ne duhet të edukojmë tek fëmia se kjo drejtësi do t'i japi frytet e veta. Domethënë, kemi të bëjmë një Zot i cili nuk i bën padrejtësi askujt, edhe pse është Zoti i gjithçkaje dhe nuk ka për t'i dhënë llogari askujt. Mirë, pra i vetë ka thënë që unë ja kam bërë vetes time padrejtësinë haram. Duhet i mësojmë fëmijët se Zoti mund na fali për mëkatet që mund bëjmë mes nesh dhe Zotit. Mirë, po kur i bëjmë padrejtësi dikujt, Zoti s'ta fal, pa i kërkuar Allahun dhe pa e çuar në vend hakun e tjetrit. Domethënë, t'ju tregojmë ngjarje dhe histori të cilat tregojnë se si Zoti ka vendosur vetë drejtësinë atëherë kur ka munguar drejtësia. T'ju tregojmë histori dhe ngjarje se si e kanë mësuar njerëz të cilët kanë bërë padrejtësi, kanë bërë zullum, domethënë si rasti i Firaunit apo raste të tjera kur njerëz kanë bërë padrejtësi dhe atë të parë që e kanë shijuar, si më thon atë të keqen e padrejtësisë tyre kanë qenë ata vetë dhe mund gjejmë raste nga më të ndryshmet për ta ilustruar. Pra shumë e rëndësishme që këto koncepte t'u japim fëmijëve me shembuj, t'u japim fëmijëve me ngjarje, me histori, sesa thjesht jemi po një fjalë vetme, sepse drejtësia mendoj që është shumë komplekse.
Është shumë komplekse. Çfarë diskutuam ne deri tani në konceptin e virtyteve që përmendëm, disa detaje përfshihen edhe ato brenda drejtësisë, edhe altruizmi brenda drejtësisë dhe mëshira brenda drejtësisë dhe toleranca, se desha të pyes për atë ndjenjën e tolerancës, edhe ajo përfshihet tek drejtësia. Drejtësia pra i përmbledh besoj të gjitha dhe përdorimi thjesht si fjalë i drejtësisë, pa e shtruar si një në sferën e prekshme dhe të kuptueshme, se çfarë do të thotë drejtësim, do të mbetet gjithmonë i mangët. Absolutisht. Për këtë arsye shumë herë është mirë që prindi, domethënë, në momentin që has që fëmia ka prekur interesat e tjerëve ose sistemi në gjuhën popullore ka hyrë në hak të tjerëve, nuk duhet të jetë mbrojtës i fëmijëve, se çfarë ndodh një herë me fëmin, me prindin. Për shembull, fëmia i ka gjuajt një fëmijë tjetër dhe i del mbrojtje të fëmisë tij. Kjo faktikisht ka një domethënë një efekt shumë negativ, domethënë në zhvillimin e fëmijës. Dhe në momentin që fëmia në radhë parë dhe mbi të gjitha do të hasi me një qortim. Gjëja e parë, pse babi e bërë, shumë gabim ke bërë, nesër pas nesër nuk gjen më mbështetje, ë? Në momentin që fëmia, domethënë, e gjen babin që ai është i sigurt që ka bërë pa drejtësi dhe babi apo mami del dhe e mbron me të madhe se s'ka bërë gjë fëmia, atëherë fëmia edukohet me atë ndjesinë që të vazhdojë edhe pra, më tutje. Pra është shumë e rëndësishme që një prind të thotë më tepër se sa poris, kam rritur një fëmijë të shkolluar, kam rritur një fëmijë të edukuar, kam rritur një fëmijë kështu ashtu, kam rritur një fëmijë që mban drejtësi, ë? Është ndoshta finalja dhe pika më e lartë e edukimit moral dhe formimit kulturor, konceptual, fetar, të gjitha duhet edukuar tek fëmia si gjëja më e mirë dhe më e lartë në emër së cilës le të sakrifikohet gjithçka. Në emër drejtësisë. Shumë mirë. Atë le dalim edhe në një aspekt tjetër social të moralit dhe virtytshmërisë, siç janë dy skajet, po themi të një peshore ku mbahen ekuilibrat dhe ku duhet të jetë qenia njerëzore, siç janë shoqërimi, pra vllazërimi, të qenurisë shumë social, i shoqëruar me njerëzit dhe veçimi ose siç e quajmë ndryshe asketizmi. Kur përmendim fen, besimin, kuptimësia jo e drejtë e disa njerëzve që ndoshta nuk janë në brendësitë e saj, shkon ka asketizmi, e kuptoj njeriu si një qenie të veçuar në botën e tij dhe që e ka ndarë, e sapin me botën tjetër. Si duhet që ndrojnë këto dy raporte gjithmonë në emër të moralit të mirë? Zoti kur e krijoi njeriu, e krijoi si një qenie sociale. Domethënë, nuk e krijoi Ademin vetëm, po e krijoi me bashkëshorten e tij. Pra ne duhet të kultivojmë tek fëmijët tan atë ndjenjën dhe dëshirën e për të qenë sa më të shoqërueshëm me njerëzit. Sa më vëllazëror me to, po. Është pjesë tjetër, po në radhë pas sa më të shoqërueshëm me njerëzit dhe nuk duhet kemi neveri nga njerëzimi, nga njerëzit, nga shoqërimi me njerëzit, sepse presupozohet për një njerëz i cili në të ardhmen do të përballet me njerëz nga më të ndryshmit, me sfida nga më të ndryshmet. Dhe një i cili përballet me njerëzit, përzihet me njerëzit, shoqërohet me njerëzit, duron atë që i ndodh për njerëzve, është më i mirë tek Zoti sesa një njeri i cili shkëputet, shef punën e vetë, sapin e vet. Ky është i mirë në momente të caktuara, momente që janë ka probleme shoqëria, në momente që ka luftra etj., vllavrasje, probleme, më mirë shkëputu edhe shef punën tatë e sapin tatë. Mirëpo në momentin që jeta është jetë normale, jetë vitale, jetë shoqërore, domethënë ka qetësi absolutisht, një musliman i cili përzihet është më i mirë. Mirëpo ne këtë duhet ta edukojmë me fëmijët tan, duhet ta mbjellim qysh në moshë të vogël. Pra, që t'i mësojmë që të rrinë me fëmijët e tjerë, ë, nëse po dikush thotë jo se fëmia kur rrin me fëmijët e pallatit mëson, kjo është sfida jote si prind, që ti thosh gjok, thosh prej gabim. Ama i mësohet me shoqëri, mësohet me njerëz, domethënë. Sepse nëse nisemi nga këto fenomene negative, atëherë duhet të mbyllur në shtëpi fëmia. Absolutisht. Koncept tjetër, pastaj që është pak si më i ngushtë, që është ndjesia e vëllazërimit mes besimtarëve ose mes fëmijëve besimtar. Pra, përveç një sjellje të përgjithshme që kërkohet prej fëmisë, që të jetë i shoqërueshëm dhe i komunikueshëm me sojën e tij apo me shoqërinë që rrethon, me fëmijët që janë besimtarë si puna e tij, domethënë edukohet ajo ndjeja e dashurisë, e vëllazërimit, ta ndjej si vëlla, nuk je vetëm, të gjithë ta janë vëllezërit e tu, i thuhet djalit, i thuhet vajzës, gjithë to gocat janë motrat e tua, i ke si motrat e tua, pra i ndjehet më mirë, ndjehet sikur ka një numër të madh vëllezërsh që e mbështesin, që e duan fort.
Dhe unë mendoj se rritet më mirë fëmija, domethënë në këtë sens. Për shembull, gjejmë kohën e Profetit Alayhis salam, fëmijë të cilët bënin organizime, silleshin si të mëdhenjt. Për shembull, në një rast ndjehen një ditë fëmijët e Medinës dhe si të mëdhenjt që po vinin të jepnin besën Profetit Alayhis salam, vinë dhe fëmijët e Medinës bënin të njëjtin veprim siç e bënin të mëdhenjt. Domethënë, një organizim i brendshëm, vëllazëror dhe njësi vëllazërore tek të vegjlit ashtu siç është edhe tek. Po, dhe besoj nga ky sqarimi dhe shtjellimi juaj e morëm përgjigjen edhe për atë pjesën e asketizmit, po themi, për pjesën e vetmisë që nuk është e këshillueshme. Jo, absolutisht, absolutisht. A vetmia e njeriu ose veçimi është në raste shumë specifike, në raste shumë ekstreme. Dhe kjo për të mëdhenjt. Për të mëdhenjt. Ndërsa për të vegjël absolutisht fëmijët, nëse do të flasim për njerëz, gjithmonë qëllimi i këtyre emisioneve është që të edukojmë breza të cilët do të jenë dobishëm për veten e tyre, për familjet e tyre dhe për shoqërinë. Do jenë më të mirë se sa ne dhe do ndërtoj një shoqëri shumë më të mirë se sa çfarë bëmë. Atëherë, nëse duam të kthjell, patjetër që duhet të edukojmë, domethënë, dëshirën për të ndëtur me njerëzit, për të komunikuar me njerëzit, për të përballur me hallet dhe me sfidat që ka jeta. Shpresoj që këta njerëz që rriten qysh në vogjëli, qysh në moshë të vogël, me këto lloj ndjesish, me këto lloj vlerash, shpresoj që do të jenë shumë më të mirë dhe shumë më të dobishëm. Ku diskutuam disa cilësi, një set vlerash morale dhe virtytesh pra që duhet të ketë fëmia. Po vijoj edhe me një virtyt tjetër siç është durimi. Është një prej virtyteve më kryesore që ka të bëjë me moralin, një moral të mirë të njeriu, të duruarit. Si duhet kultivuar te fëmia? Unë mendoj se, domethënë, duke stimuluar momentet kur fëmia shfaq durim, prindi, mendoj se ky është një moment shumë i rëndësishëm nëpërmjet ngjarjeve dhe historive. Për shembull, kemi historinë e Jubit alayhis salam, e cila është një histori ose një ngjarje e cila është mbushur krejt durim, domethënë në rastin e Jusufit alayhis salam, ku shfaqet durimi, rastin e profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili duronte ndaj asaj që ndodhte prej idhujtarëve në kohën e tij. Dhe kemi shumë raste, domethënë me ngjarje, me se kjo mbetet tek fëmia, se sa trisht ta ulësh fëmijën dhe të flasësh që durimi ka thënë Zoti, Allahu i don durush me shpërblimin. Janë koncepte që fëmia nuk i kap në një moshë të caktuar. Durimi nuk është shumë gudulisës si aspekte të tjera, po themi të virtyteve që një fëmijë mund t'i bëjë edhe pjesë që janë pjesë natyrshme e botës. Durimi është edhe një dimension pak intelektual, pak mental i lartë, ëh. Kështu që duhet kultivuar në forma. Po duhet kultivuar, ama fara duhet hedhur patjetër, patjetër edhe për këtë virtyt. Mirë, kalojmë edhe tek një aspekt tjetër, përpos këtyre që tham. Normalisht që në moralin e një njeriu, dhe posaçërisht një fëmije, se po flasim pikërisht për atë mbjelljen për farën, futet edhe detyrimet që ka ndaj një kategorie njerëzore ku përfshihen prindrit, ku përfshihen farefisi, fëqinjët e tjerë. Pra do përgatitet moralisht edhe për të ndërtuar raporte të mira me këto kategori, Pra nuk mund të kuptohet një fëmijë moralisht i plotësuar nëse nuk din edhe të përçojë të drejtat e tjerëve, siç e thatë edhe ju, pra prindrit gëzojnë të drejtat e tyre, farefisnia, gjaku gëzon drejtat e veta, mësuesi ka të drejtat e tij, shoqëria, shokët kanë drejtat e tyre. Të gjitha këto, domethënë, duhet kultivohen tek fëmia. Për shembull tek prindrit, po themi. Tek prindrit, domethënë, fëmia edukohet që gjëja më e rëndësishme në këtë botë, mbas dashurisë për Zotin, është dashuria për prindin. Bindja ndaj tyre, çuaja në vend e porosive të tyre, pra të ushqehet tek fëmia me ngjarje, me histori, se si fëmijë të mirë i kanë dëgjuar prindrit e tyre dhe se si Zoti u ka sjellë mbar, dhe se si në raste të tjera kur fëmijët nuk kanë qenë të dëgjueshëm dhe respektuos ndaj prindërve të tyre, se si e kanë vuajtur ata të njëjtën gjë tek fëmijët e tyre, pra është diçka reciproke, përveç faktit që është mbaz Zotit vjen prindi etj. Patjetër, sepse me histori dhe me ngjarje, domethënë, ajo mbetet tek fëmia. Sepse vjen një moshë pastaj, ndodhet prindi në atë moshën e pleqisë që investimi më i mirë, pasuria më e madhe, nuk është as pensioni i madh, as po themi një streh që mund të ketë, as nuk e di shumë prej kësaj bote, se sa një fëmijë i përkujdesshëm ndaj tyre, shërbëtor ndaj tyre, një fëmijë moralshëm në finale, apo jo? Pra, një fëmijë i cili ka të ndjesinë dhe mëshurisë për prindrit të dy,
për nënën, për babën e tij, një fëmijë i cili, domethënë, është rritur me dashuri prindërore, domethënë, në momentin që njeriu rritet dhe gjëja më e rëndësishme në jetë për të mbas Zotit është prindi i tij, unë mendoj se ky njeri do të jetë shumë i mirë në jetë. Dhe në momentin që njeriu humbet sensin e mëshirës dhe mëshurinë për prindin e tij, unë mendoj se çfarë mund pritet për këtij njeriu, domethënë. Kështu që duhet edukuar tek fëmia nëpërmjet shkollës, nëpërmjet domethënë nëpërmjet kurseve, nëpërmjet prezantimit në ligjërata kur fritet për prindit, për rëndësinë e prindit, po edhe nëpërmjet ngjarjeve, historive dhe tregimeve që ai të jetë domethënë të jetë primare në jetë e prindit i tij, edhe nëse në një moment caktuar të jetës ai do të zbulojë se prindi nuk e ka besimin e tij ose është një feje tjetër absolutisht respektues. Përfshihet pasaj edhe farefisi, gjaku, që po i themi. Ne dim shumë mirë, domethënë çfarë rëndësie ka gjaku në Islam dhe ruajtja e lidhjeve të gjakut. Si thuhet nganjëherë, më i miri i fisit. Më i miri i fisit. Pra ideja kush është, domethënë si do të edukojmë tek fëmia dashurinë dhe respektin për farefisnin? Për shembull, vjen dikush tek profeti Alayhis salam dhe i thotë pejgamberit Zotit, kam ca njerëz tot në fisin tim që u bëjnë mirë, mbajnë keq. I nderoj dhe respektoj, më ignorojnë. Asnjë keqje nuk ka ardhur prej meje, vetëm të keqje të këqija më sjellin. Tha profeti, nëse është kështu siç thua ti, ti e ke fituar xhenetin, ose rasti tjetër që tha profeti, nëse do nuk ju shtohet jeta, e ju shtohet pasuria, mbajni lidhjet parafisnore. Të gjitha këto për botën e fëmijës janë gjëra të çuditshme. Si fëmin ta marrësh me vete kur të vizitosh farefisin, ta njohësh me hallën, ta njohësh me tezën, ta njohësh me xhajin. Ti flasësh për ato gjë, pra ta marrësh në kontakt të përhershëm. Kontakt përhershëm me farefisnin. Të njihet me kushërinë, të njihet me fëmijët e tyre, të formojnë edhe ato lidhjet e tyre, domethënë. Pra, më shumë se sa të flasim për rastin e farefisnisë sidomos, ne duhet jemi të parët që japim atë shembullin e mirë të lidhjes me për shembull habi, për shembull që fëmia kur të jetë moshën 15 vjeçare e kupton që X person që e ka kushërir i babait tim mi fjalë, ose habitet që merr vesh që e ka halla e halla domethënë e babit apo tezja e mamit X person domethënë. Pse? Sepse janë shkëputur dhe në momentin që janë shkëputur, sidomos në shoqërinë e sotme, sfida e madhe është kjo pikërisht të ruash lidhjet farefisnore dhe të ushqesh tek fëmia njojen, dashurin, lidhet për farefisin. Fqinjë është një pjesë shumë qenësore aktivitetit njërzor, është i përdiqëm në jetët tona, e kemi aty afer, vetëm gjaku po them bën diferencë, me gjitha të është po aqë rëndësishëm sa edhe kategorit të tjera. Ne edhim se çfarë rëndësie ka dhënë kjo fe fqinjit, sa që profeti Alayhis salam thotë, aqë shumë më ka porositur Gjibrili për fqinjin, sa që mendova se një ditë do të jetë në listën e trashëgimtarëve. Përveç kësaj, tek fëmia, domethënë, duhet të jemi konkret, që do të thotë, nuk duhet dëmtuar fqinjin, nuk duhet shqetësuar fqinjin. Edhe nëse prej fqinjit hasim diçka që nuk është pozitive apo e mirë, nuk duhet t'ia kthejmë fqinjit, domethënë, me të njëjtën monedhë. Pra, në momentin që fëmia shet tek prindi, që bëhet një zhurmë në shtëpi, thotë, kujdes se ka njerëz poshtë, ëh? Në momentin që shet tek prindi që kujdes sepse e dëmtove fqinjin, në momentin që mos bëj zhurmë sepse po flen fqinjin, mos po. Të gjitha këto domethënë përshëndet fqinjin kur del nga dera, po çoj këtë dhuratën, i bëhet një vizitë fqinjit e merr dhe fëmin me vete dhe kështu faktikisht edukohet ajo që themin në Islam, kush beson Zotin, botën tjetër, cilët mirë me fqinjin e tij. Gjithë këto terma për fëmin janë të rënd. Momentin që ai sheh komunikim të mirë me fqinjet, momentin që ai sheh domethënë, si më thon, një solidaritet me fqinjin kur ai ka një hall, një problem, momentin që ai sheh një solidaritet me fqinjin kur ai ka një gzim, një urim, kështu edukojmë faktikisht ne domethënë atë mirësjellje ndaj fqinjit. Pastaj kemi edhe mësuesit në shkollë, ha, që janë një rrethant e caktuar sociale i bën prindër të dubluar, po në thonjë se, ha. Madje ndonjëherë në këtë botë kaq komerciale, domethënë ndoshta mësuesi bëhet më i afërt se sa prindi, domethënë. Normalisht që Islami në ato orientimet e veta, domethënë mësuesin e sheh si shumë të rëndësishëm dhe vlerësohet shumë. Për shembull, po, kur vlerësohet një personalitet i përmendet i kujtishte, por dhe ku i mori mësimet, absolutisht. Për shembull, kemi rastin e Ibn Abbasit. Ibn Abbasi ka qenë gjaku i profetit, alayhis salam. Megjithatë, domethënë,
Kur vinte Zejd ibn Thabit, ai qohej, i përgatiste vendin e tjere tjere, dhe ai vije shumë siklet. Thoshte, ti e gjaku i profetit dhe si lësh shumë, thot, mos se më vërnë siklet. Thoshte, jo, se kështu neve islami na kam suar, që ti nderojmë dhe ti respektojmë dietarët. Ideja është, domethënë, që fëmia i mirë ditë të nderoj mësuesin e tij, ditë ta respektoj mësuesin e tij dhe nuk e harron asnjëherë atë që faktikisht i ka dhënë dritë, sepse mësimi është një lloj drite. Edhe dija është dritë, po. Absolutisht dhe ai që të ka dhënë dritë faktikisht duhet vlerësuar. Mirë po, si ta edukojmë këtë tek fëmia në momentin që prindi sillet mirë me mësuesin e fëmisë, komunikon mirë me të, krijon marrëdhënie të ngrohta me mësuesin, komunikim të mirë me mësuesin, për shembull, këto takimet me prindërit janë shumë të rëndësishme. Prindërit nuk duhet i neglizhojmë. Nëse duam të edukojmë tek fëmia jonë dashurinë për mësuesin, respektin ndaj mësuesit, ne duhet të jemi të parët që prezantojmë këto takime. Duhet të jemi të parët që dim si të përgjigjemi atyre kërkesave që na sjell mësuesi, thotë fëmia ka bër apo nuk ka bër ose duhet para. Domethënë të jemi ne të parët ata të cilët respektojmë mësuesin dhe pastaj do vjen natyrshëm respekti. Ndërkohë që kemi edhe ato që mund të quhen detyrime në sjellje me shokët, në sjellje me më të vegjlit, me më të mëdhenjt. Me më të mëdhenjt. Absolutisht, domethënë unë mendoj që me të moshuarit, me të moshuarit është një jo vetëm që s'duhet injoruar, por duhet potencuar shumë të tepër respekti që duhet ketë fëmia ndaj më të moshuarit. Në Islam, domethënë ne dimë shumë mirë që profeti alayhisalatu sallam në një rast thotë, nuk është prej nesh ai i moshuar që nuk din të respektojë më të vegjlit, ose ai i madh që nuk din të mëshirojë më të vegjlit dhe i vogli që nuk din të respektojë më të madhin, domethënë. Që do të thotë fëmia mund të jetë ose më i madh se një fëmijë tjetër, dhe me atë duhet të rregohet i mëshirshëm, ose mund të jetë më i vogël se dikush tjetër që me atë duhet të jetë respektuos. Pra vllai më i madh duhet respektuar se është vllai më i madh. Vllai më i vogël duhet toleruar dhe duhet falur sepse është vllai më i vogël. Për shembull, nëse do flasim konceptin brenda familjes, edhe në konceptin shoqërisë, shokët më të mëdhenj në moshë duhen respektuar, shokët më të vegjël duhen toleruar dhe duhen falur. Unë mendoj se të flasësh kështu me fëmin, prap nuk e çon në vend. Në momentin që fëmia do shohet tek prindi i tij se si e respekton një më të moshuar, në momentin që je me fëmin në autobus dhe ti je i urur për shembull dhe vjen një plak dhe ti çohesh, edhe mesazhin. Vjen një grua me një fëmijë në dorë, edhe me pra gjithmonë metodika është më efikase kur përputhet teoria ajo çka thuhet me fjalë, me praktikën dhe me modelin konkret. Fëmia është në një fazë që nuk ka nevojë shumë për teori. Teoria e lodh. Fëmia ka nevojë po ngjit nëpërmjet modelit. Nëpërmjet modelit dhe nëpërmjet praktikës, domethënë. Pra ja bën me shenjë çohu se erdhi dikush që është më i moshuar dhe fëmia çohet. Erdhi dikush në shtëpi, fëmia çohet, e përshëndet, e respekt. Të gjitha këto domethënë, edhe tek shoqëria domethënë, ka fëmijë që janë të mësuar domethënë që vetëm përfitojnë prej shoqërisë dhe nuk çon asgjë tek shoqëria, ndërkohë që ne nëse hasim domethënë si prindër që fëmijët e tjerë kanë bërë diçka pozitive, dhurat, duhet i mësojmë fëmijët tanë që t'ua kthejmë në të njëjtën mënyrë. Nëse na vizitojnë edhe fëmijët tanë të vizitojnë, nëse ju dhurojnë atyre diçka, edhe këta domethënë t'ju dhurojnë atyre, t'ju përgjigjin nevojave, domethënë fëmia ju ka premtuar shokëve të klasës se do t'i marrë një ditë në shtëpi për shembull. Mos themi ne jo ku do t'i çojmë fëmijët. T'jemi më të gjerë, t'jemi më të hapur. Kështu domethënë plotësojmë karakterin, plotësojmë karakterin e fëmijës. Mirë, të falenderoj për këto këshilla të vëra. Të nderuar teleshikues, përfunduam një emision i cili kushtoi virtyteve, moralit të njeriu, të individit, se si duhet të mbillet ky që në moshë të vogël, pra tek fëmia, sepse objekt kemi pikërisht botën e fëmisë, fillesat e ndërtimit të personalitetit njerëzor, aq i rëndësishëm për të ardhmen, për shoqërinë, për të gjithë neve. Do të vijojmë sërish ciklin e edukimit të fëmijëve në emisionin parasardhës, sërish me tema shumë më interesante. Deri atëherë, mirupafshim.